إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fin nari wa ba'd falenderimi të konë Allahu të zëbëgjel atë e falenderoj me pejti ndihme dhe falje kërkojmë selavatët që qojna Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam familje së ti shokëve të ti dhe kajtë muslimanve që e kanë pasuar e pasuar dhe ndjekin rrugën e Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam dhe zërtë dashur musliman gjemë të ndërum Kjo është e khutbeja e dy që flasmi rreth një teme që është përhapur në në ditët e sotme e ajo është padrejtësia që bëhet ndaj gjinisë femërore ose ndaj bashkëshortës. Inshallah <coughs> edhe kësaj rrode do por, të flasim, por ndoshta mbetet materiale edhe për herave të tjera. Ato që deshta më i përmend sot disa prej zullumeve pa që e, i shkaktohen gjinisë femërore ose bashkëshortës, prej tyre thashë se fillimisht përderisa Islami është përderisa islami është ngritur në një vend, atër duhet ta kuptoni se edhe padresia ndaj i bashkëshortës është e ullur. Dhe më thonë, sa ma shumë që islami është ngritur, qaqë ma shumë i ipën të, drejtat bashkëshortës dhe qaqë ma shumë i ipën të drejtat gruas, sa ma shumë që është islami ngritur. Dhe, sa herë që fillojnë njerëzit me lonë onash islamin, edhe me morë kultura dhe adetet të të huajve dhe aty në të, të sitë të vëropianve dhe të tjerë, sa ma shumë që fillojnë me lonë islamin dhe me moradetit e tyre, të, të dini se pa drejsi janë da i grua do të shtohet, vetëm se me mënyra dhe lojet të ndryshme, pak ma të modernizuara, për ndryshe pa drejsi janë të shtohet, nëse njerëzit fillojnë me la anash islamin dhe më kapë me kultura, me kultura të të tjerve. Ndërsa prej zulumeve që bëhet të ndaj bashkëshortës, unë po i bisi pika, pa hin me argumente se bon shumë. Prej zulumeve është edhe nëse <coughs> Edhe nëse njëri veç për shkak të, të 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 gjenit të tij që e ka, që është thonë pak si tip më i nervozuar dhe më i hidhur, që ndor dhe e rro e tij, e rro bashkëtinë e tij pa ndonjë të drejtë. Ata le të din që ai ka bo zulum bashkëshorë të sevel. Dhe për këtë zulum, ai do të kusuritet në ditën e gjykimit ai me bashkëshorë e nevet, edhe pse ka jetu pas me to si, si bashkëshorë të. edhe tërturat të ndryshme, dhe këtu tërturat të ndryshme, dhe rahjet të ndryshme që bohën në kohën tonë, unë kam dëgjuar dhe sigurisht edhe ju jo, i keni i keni dëgjuar që bëhen ndaj bashkëshortës dhe që ta dim se Islami këto gjëra i ka ndalu dhe i ka llogarit si zullum ndaj ndaj bashkëshortës. Pastaj për e zullumeve që i bëhen i bëhen bashkëshortës e që edhe këtë e kemi ndëgju sigurisht edhe ju e, jo e keni ndëgju, është kur shumë herë shumë bashkëshorte ose shumë gra dojnë me posë fëmi, kanë qefë me posë fëmi, ndërsa ndërsa bashkëshortët e tyre, burrat e tyre thonë na nuk po dojnë atë fëmijë. Herë të shkuha atë fëmijë, nuk po dojnë dhe ta dim që edhe kjo është një zullum që i bën atë bashkëshortës. Pastaj zullum tjetër që i bëhet është edhe ajo se nëse rastis, e që shumë herë për rastis edhe është shtubile numri i në ditet e sëtme, është kur lëshuhët ose bëhet palak, shkurorzohet bashortja. E kur shkurorzohet, ajo fëmit i shkojnë nga on nga ona e gruas, e pse kjo është çështje që trajtohet më ndosh, po vetëm si bles po e tham. Shkojnë nga ona e, po si po e, e bashortës, ndërsa burri Baboj atyre fëmive, më ndonë se aj nuk e ka asë një obligim dhe atyre fëmive, dhe kërejt për gjegjësin, jalen në onës e vetë, që e ka posë dhe redje bashkët e ka shkururëzu, ndërsa aj nuk e din që obligohet ndaj ati fëmije, edhe nëse e lëshën atë bashkërte. Edhe nëse bashkërte ati shkën të këbaboj i vetë, prapë se prapë, e ko obligim me mojt atë fëmi dhe, dhe i risa, të rritët. Ndërsa, përrej zulumeve që i bëhet bashkërtes në ditët e sëtme, edhe ka dhe ka qenë edhe më heret, po tash ma shumë është, është shfoq kjo, o është kur disa të martuar, ka i herë të sapo martuar, janë atate cilët, kur nështë ta, të sapo martuar ma shumë, ku takohen me shukët e tyre edhe anisin me kalzu se kërejtet që a i ka me bashkëshortën e vetë. A e dini takohet me shukët e vetë edhe të të a e di që ka këmbone më bërëm me bashkëshortën time. Unë e këmbo kështu, e këmbo kështu, i anis i të redon se intimitetin me sti dhe bashkëshortës që e ka posër. Le ta dinë din se kjo është Po që është e ndaluar, edhe ka bo një zullum të matë që i ka bo bashkëshortës kjo ky person. Dhe këtë ka qortu Bilirran pejgamberi alayhis në hadithin që vjen për Ebi Saidin el-Khudri radhiyallahu anhu, që tha pejgamberi sallallahu alayhi wasallam, Inna min asherri nasi inda Allahi menzilaten jomë l'kijama, arrojullu jufdi ila mraëtih, wa tufdi ilaihi thumma janë shuru sirraha. Tha pejgamberi, njëri ju me i keqi, njëri ju me i keqi në ditën e gjukimit, është aji njëri, e rëndë të shikë vëllaj, njëri ju me i keqi në ditën e gjukimit, është aji njëri i cili, kur natën, natën i të, afrohet bashkëortës dhe bashkëortja i afrohet uh, i afrohet atij e pastaj të nesërmën ai e shpërndon këto çka bëri me bashkëortën e tij në mesin e njerëzve. Mi po këto ta pejgamberi alsam, njeriu më i keqi, i prej me të këqive në ditën e gjykimit është ky. Prandaj ruaje sekretin edhe ti me bashkëortën, me bashkëortën tënde. <clears throat> Ndërsa prej zullumeve tjera, e që mukësi le ankesa shmën ka në ordër mu prej zulumëve tjera janë edhe den një gru e punën, nëse puna mbetet halal për ta, si ko dë kushte e puna, vetëm se ajo punën dhe kerejt pasurin e gruës jamër burri ndoshta bëni bëni kësiron se janë më të përhapura në disa pjesë të Shqipërisë fatkesisht, Edhe punon gruaja e burri jo tani që i harxhen ato, ja merr pasurinë e gruas, jo që ja merr halal tani, po a i merr dhe i harxhen në asi vera të aty në që do të kishte kur gjon, në alkolin e tyre e pin. Ndërsa kjo për zullumit, bashortja nëse punon Paraja mbetet për ta, Ajo nuk e ka të drejtë burri më morat atë pasuri, bëma ti mua pasurin, se ti je në shtëpin time. Jo, ajo është të punu, nëse është të punu me punë halal, atë por është e sajna dhe ajo nuk e ti nuk e ki as një tru të drejtë mbi pasurinë e sajna më. Ndërsa këtu dit është për që i a merr pasurinë dhe bëllit tani ju që ja merë, shkën dhejhet, edhe kur vjen tani edhe, ja ban zulumin tjetër edhe, e rohë bashkëshorëtën e ti. Pasaj prej zulumëve tjera, e që kjo është pak ma i rëndë dhe i përhopur, koqët dhe në trebat tëna, është edhe ajo se të mirat që i ko grua moralin e mirë, sjiljen e mirë, e ti kënë mirë që e ko bashkështëja, njerëzit fillojnë me ja këthy për në të keqe, duke e logorit, nëse një grua, nëse një grua dënë me ka njëri dëvëtë shumë, Don me ka njëri i turpshëm, ose grua e turpshme, me rujtë moralin e vetë nderin e vetë, dhe një grua cila don me vnu uh, hijabin e vetë, mbulesen e vetë, ndërsa del buri, e që shpesher valla, mu më ka rrasët e pse nuk përvë në në shamin ti, kur i, këna, kur i kam thonë, pse së përvë në shamin, valla e kësha vnu, vetë më veçëm se buri nuk po më lenë. Kësi rrasët kemi të shumëta, a i po që ko haram po zullum i shtes edhe ndaj bashkëshorë të së vetë. Ndërsa kur grua ja thash, do në më bua dhe vëqme, kë i thët jo, lej se këto janë prapa mbeturi, këto janë ekstremitet, lej të sene se ka kalu ku ha këtyre seneve, le ta din ata që dhe për një gjotë të tilë se janë duke i hinë në hakë bashkëshorëtës edhe me këto i kenë bo, ken bo bon zullum. Pas taj, Por i zulumave tjera është edhe aja që për, është përhopur edhe kjo, thujnë se qka ke kjo, buri ose babaj mu kujdes për qiken. Edhe bil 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 ksillai, uh, in, ksillai intervenoi, më të rrethorazi bën në nën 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 që nën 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 ti e ilir, ose e lirë, nën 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 s'ka kërkush dorë mbi ty. Jo na kemi të drejt, kemi dorë mbi për, mbi mbi, mbi fëmijët ton. Na do të kujdesemi për ta, na do të shkollojmë dhe të edukojmë ata. Ndërsa im mësoj fëmijë që haj se kjo është prapa me të rit, ti më thon çka të bëj baban. Kjo është Uh, është i tha çikës, hajse se ku po tanin ti. U ai thot, "Bobi më ka thon çështë mos më bën." hajse Bobi kush është ai? Ti do të më kanë Elir. Kjo lloj padrejësie që mësohet bëni po na mësojnë të mit çysh në, në familjen e tyre. Pastaj ajo padrejësia që bëhet gjithçysh një numër i madh i njerëzve, marrin përdor një strategji të ndryshme me ishti gjithçysh edhe gratë në përpuna. Nuk është bashkë patjetë gjithçysh me gratë në përpuna, po përpiqen me ishti gratë në përpuna duke i thonë me një zollëm tjetër që i bën atë gruas. Duke i thonë se çka ka ajo burri ti me me të mojt. Çka ka ajo burri me të mojt? Ti duhesh me mojt vetveten tonë. Nuk është kështu e drejtë. Nuk është edhe kështu i ke bo zulum, se na e kena obligim me majtë të bashkërëtën të Allahu Azza Vajel në Kur'an ku na ka bën edhe me shenjë në Kur'an ka thon wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karehtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khayran katira Allahu tha ju jo, jetoni dhe silluni mirë jetoni bashkë me grat jetoni dhe silluni mirë me to jetoni dhe silluni mirë me grat ndo tha Allahu që në një jo prej grave të juve e kvereni nëjë sen të keqë e ko, a mo tha, ndoshtë Allahu edhe pse ka të qatë keqen, e ko një të keqen të qka, një që juve vësë për ju vës pëlqen, a ka mundësi prejsojnë a Allahu më s'il shumë të mira, kështu që në aboni me shajnë, edhe me se e ko një të mirë, një të keqen, mbola ja se i ko qindra, ndoshtë të mira të tjera, por Allahu tha, jetoni dhe siluni mirë me gratë. Ato që i përmenda më herët janë zulume, nuk u sili e mirë me gruan ato që i përmenda më herët, edhe që e këmë përmenda në herën e, e kaluar, ndërsa Allah po nga drejtuot njërë urdhërure, siluni mirë me gratë. A di si kanë trajtu djetarë siluni mirë me gratë, këtë që është këtë ajet, kjo është ajet, si kanë trajtu, prajtu në lëgjësasë, lë hanefi, kërë e ka trajtu, këto nga thonë, adi shka i bjenë kjo në Kur'an. Kjo i bjenë që Allahu pëthëtë, edhe kur ta thejesh një grue, një, një vajz, edhe kur ta thejesh, e ki obligim me jadhon hakin, mehrin e sajna, dhuratën e sajna, e që ma heret, Mehri i gruës i ka, ja ka morë boba i vetë. Ma heret, e që ndihë kësi rase, ja ka morë boba i vetë. Aja nuk është drejt e bobës në një zullum që ka boqikës. Ndërsa, <coughs> në ditët të, të, të sësme, po në arastis ku edhe ndëgjojnë a kur i themi që mehrin me jalon se duhet me jalon, a të që jo mërë, po nëse kam që për me shhit. Ta dhimi si këtë, a e ki me shhit, a se ki me shhit, kjo është kuptimi joti, se i thesë është dhurat, që i ipet të gruës kur ti e të jefe janë atë. Ndërsa... Djetore këtu po thujnë që Allahu po të silu një mirë, jepja dhe mehrin e sajna. E kërkoj, se e kërkoj. Në ta mort menja me kërkesen e sojnë dhe rohët, se e kërkoj, e martën. Së ta mërë menja, se martën. Ndërsa, këtu të t'hin edhe e nefeqa, tha e lëgjësas e hanefi, Këtu hin edhe, kur ka nevoj me idhon, s'ka nevoj me pritë dhe me shku me lypna për halka, e se kam nevoj për mi bledë dhe senet mi atone, se janë shumë senet që bashkërëtja dhe mi bledë, ti t'y bëndi mi avle, edhe thëtë me shku me lypna për halkë, kjo nuk ka nevoj, por ti dhëtë mi avon kjo nëse nëse me hinë a jetin që silu një, silu një mirë. Pasaj silu një mirë, tha këtu hin edhe fjallë të ronda, Kur ti i fol, e rëndën me fjallë bashkëtën, i afyn, i afyn nanën e sajna, i ashon nanën e sajna, i ashon babën e sajna, i ashon familjen e sajna, i afyn të adini se kini dalë për këti ajeti. Ajeti po s'ilu një mirë, nëse kështuve për nuk jetu s'ilu mirë me bashkëtën, për kënda gjithë dhe por edhe fjallët kanë tonë, këta të jetarë për thunë, edhe fjallët më zbutë pa kur të fërqë me, me bashkëtën. Pasta ju dhe qëkaqë, por kënë thonë, që s'ilu mirë, edhe i më rëllaftë të mosëri para bashkërëtës. Kështu e të ajtuan, edhe i më rëllaftë mosëri pa ndo një arsye. Mosëri i më rëllaftë, kështu, para, para bashkërëtës. Ndërsa i bëni këtiri, kore ka, tran, ka zbërty këtë ajet, ka thonë, kjo i bjenë bëhu i sjelë shumë me fjalë ndaj bashkëshortes, bëhu i sjellshëm me veprime ndaj bashkëshortes dhe bëhu i sjellshëm edhe në pamjen tënde, edhe në teshat e tua, bëhu i sjellshëm dhe i edukuar me bashkëshortën, me bashkëshortën tënde, ndërsa tërgjumalet Kur'an që thotë për Kur'anit, të njohësi më i miri Kur'anit, Ibn Abbasi <coughs> A di se ka zbërthy këtë ajet. Këtë ajet e kore ka zbërthy, Në fjalët e tij që ka prurit në Abishejbin Musanefin e tij ka thonë kështu Ibn abosi. Ka thonë inni uhibbu an atazayyana lil mar'a kama uhibbu an tatazayyana li al mar'a. Ka thonë on e kam qef dhe dëshiroj dhe du on e mos edhe në teshat e mia. Ky sahabi është ky pejgamberi ja ky ka një fenë ja cili ka thonë on e du dhe dëshiroj dhe kam dëshirë mos bukuru para bashortës time. Mu së jo më shku si, si, si lëps, për shumë para parabashot, të steshat më të këshijat, ose i palonë dhe krejt, kur dilë që jashtë, tani më shku në të këndërten, i lonë dhe i këthjat dhe dhe. Ndërsa, Ibn Abazan kam qef mu së para bashkërtës, që ashtu që shë kam qef bashkërtja mu së para meje, tha për shkak se Allahu ka thonë, vëlehën në mitlulledhi, alejhin në bilmaruf, se edhe grotë kanë hoke, që ti dosh me me, me ja plotsu sikur ato grot që kanë hakë ndaj burrave që duhet me i plotsu dhe të fundi po e bi hadithin që tha pejgamberi alayhis salam hadithin që transmeton Imam Tirmidhiu tha pejgamberi sem khairukum khairukum li ehlihi, wa ana khairukum li ehli, më miri për juve më miri për juve është ai që sillet mirë me bashkëshortën e tij me familjen e tij dhe me bashkëshortën e tij e onë ta sillën e mirë dhe këtë a di se Kul Albani ka bërë të vërtetë dhe sjellja e pe pejgamberit ka qenë me bashkëshortën kur ka pas nevojë me ishti për me qesh i ka shtimë me qesh kur ka pas nevojë me ndihmu edhe në punë të shtëpis i ka ndihmu sjellja e tij e mirë ka qenë edhe kur kanë bën për, për mishtim e bën hajgore i, i ka shtimë bon por në një herë edhe ka marrë edhe Aishën edhe i ka shtimë hajde cili pe mund një, një tjetrin me ngajt kërejt këtu për mja plëcu dëshirat edhe mos me i bon zulum bashkotës, ato që po themi na tema që është mos me i bon zulum grave. Nërma, djera një të rrënë mos me i bon zulum burave, vëzëm se kjo mbetet dalmen. Në alusë Allahun, në alusë mi Allahun asë zëvëgjet të na falë të na mshiren, lusë mi Allahun asë zëvëgjet në gjenet me pegamberet të na taka në kulu kauli hadha, asë të u këfirullaha, li u lëkum fësë të këfiruhu, inë